Përqëndit të gjithë dhe, sot duhet të flas pak për furçat, për pastrimin e fytyrës, të cilat janë bërë një trend kohë të fundit, dhe me të drejtë, sepse janë produkte fantastike, dhe për gjithë ata që duan të bëjnë një përkujdesje të lëkurës maksimale, duhet të sugjeroj që ta përdorni të gjithë një. Furça që unë kam është e linjës Inca Rose. Në fakt nuk jam këtu për të bërë një review për këtë produkt që unë po përdor dhe pse jam shumë e kënaqur, por dua të flas në përgjithësi për furçat, të cilat në treg variojnë nga çmime të ndryshme, nga 20 euro që është çmimi më i ulët deri në 250 euro. Këtë e zgjidhni ju se çfarë cilësie të furçës dëshironi të përdorni, por jo gjithmonë çmimi dhe cilësia janë të lidhura me njëra tjetrën, sepse për shembull kjo ka kushtuar diku tek 35 euro dhe për mua ka funksionuar shumë mirë dhe po më pëlqen shumë se si e pastron fytyrën. Ajo që ka i bën këto produkte shumë të mira dhe të domosdoshme për mirëmbajtjen rutinë të fytyrës është sepse e para është se këto pastrojnë në thellësi lëkurën. Marrë një shembull, për shembull, lëkurat e ndyrshme, të cilat kanë pore të hapura, por që shpeshherë këto pore janë edhe plot me pastërti, që nuk duket mirë edhe estetikisht kur e shikon lëkurën tënde, cila është le të themi e papastër. Këto furça arrin të pastrojnë lëkurën deri në thellësi, të eliminojnë qelizat e vdekura të cilat janë në sipërfaqe të lëkurës dhe që shpeshherë bëhen edhe vatra infeksionesh këto vetë. Por që këto furça arrin të pastrojnë fytyrën në thellësi, të eliminojnë të gjithë papastërtitë nga poret, duke i bërë pastaj poret të pastra të jenë edhe më pak të dukshme, që është një gjë shumë e mirë për lëkurën. Por gjithashtu më pas përdorimi rutinë i këtyre i këtyre furçave, do të bëjë që të ndryshoj, le të themi për mirë, edhe tekstura e lëkurës. Lëkura do të jetë më e shëndritshme, më e shëndetshme, do kemi më pak probleme me yndyrën dhe me poret e hapura. Një gjë tjetër shumë e mirë, sepse këto furça nxisin qarkullimin e gjakut, nxisin edhe qarkullimin e sistemit limfatik. Do thoni jo sistemi limfatik. Për shembull, kur zgjohemi në mëngjes edhe kemi lëkurën, e kemi fytyrën e fryrë. Kjo ndodh për shkak se sistemi limfatik nuk funksionon mirë. Kemi si thua shrregullim në qarkullimin e saj. Shpeshherë edhe masazhet e ndryshme që unë sugjeroj t'i bëni lëkurës përpos për nxitjen e qarkullimit të gjakut, është edhe për sistemin limfatik. Duke përdorur furçat e ndryshme, arrim në një farë mënyre t'i bëjmë masazh lëkurës, të kemi një lëkurë më të tërhequr, më të shplodhur dhe më pak të fryrë, por gjithashtu nxitet edhe qarkullimi i gjakut. Gjaku që vjen më shumë në lëkurë është më shumë i pasur me oksigjen dhe me përbërës të tjerë nutritiv për lëkurën. Gjithashtu përdorimi për një kohë të gjatë të këtyre furçave ndihmon edhe në stimulimin e prodhimit të kolagjenit nga lëkura, që siç e dim shumë mirë, ndihmon për të pasur një lëkurë gjithmonë të freskët dhe gjithmonë të re. Tani do ju tregoj se si ti përdorim, se si unë e përdor këtë furçë për pastrimin e lëkurës. Në fillim më duhet të heq make-upin, sepse në asnjë lloj mënyre këtë furçë nuk duhet të përdorur kur ne kemi make-up në fytyrë, edhe pse unë kam vetëm tek zona e syve. Dhe një gabim që shumë njerëz bën është sepse i përdorin këto furça dhe për pastrimin e make-upit nga lëkura, e cila ndonjëherë me të drejtë sepse nuk janë dizenjuar për këtë gjë, lëkura qëllon të jetë më irrituar dhe më acaruar. Sepse nëse ne vendosim locionin për pastrimin e make-upit dhe më pas fillojmë pastrimin e fytyrës me furçën, furça thjesht do të bëjë që locioni dhe make-upi të deportojnë më në thellësi të lëkurës, që do e përkeqësoj gjendjen. Kështu që gjithmonë para se të bëni pastrimin e fytyrës, sigurohuni që të keni hequr të gjithë make-upin dhe më pas të bëni larjen me detergjentin larës dhe me furçën për fytyrën. Më prisni këtu sa të heq make-upin dhe më pas do të them të tregoj se si unë e bëj pastrimin tim të fytyrës me një furçë elektronike. Atëherë ja ku jemi gati. Unë kam hequr të gjithë make-upin nga fytyra. E kam lagur pak fytyrën sepse mendoj se pastrohet dhe më mirë fytyra nëse është pak e zbutur në fillim. Gjithashtu edhe furçën duhet ta lagni pak me ujë para se të bëni pastrimin. Dhe kur të keni detergjentin larës, kjo është Bionike që unë tashmë e kam bërë një review, që kam përdorur bëko, që e përdorë
për pastrimin e fytyrës. Ka dy metoda, ose mund të aplikoni detergjentin në fytyrë dhe më pas të filloni të bëni pastrimin, ose mund të hidhni pak të furçën, si që më bëj gjithmonë. Më duket më mirë, sepse kër e vendos në fytyrë dhe më pas filloj të pastroj fytyrën, ikën larsi. Unë kam anin të përdor shumë produkt, qoftë kur aplikoj kremra, qoftë kur bëj pastrimin e fytyrës, e di që është e gabuar, por që nuk kam çfarë të bëj. Dhe tani do të filloj të bëj pastrimin. Gjithmonë e ndaj fytyrën në dy pjesë. Bëj në fillim pastrimin e një pjesë të fytyrës. Njëherë që kam bërë pastrimin e kësaj, kthehem tek pjesa tjetër, por asnjëherë nuk bëj, domethënë pasi të kem mbaruar dhe këtu të kthehem përsëri këtu. Sigurohem që e kam pastruar mirë këtë dhe kthehem më pas tek zona tjetër. Për mua është shumë relaksuese të bëj pastrimin e fytyrës me furçë, që është si një masazh për fytyrën, do ta shikoni edhe vetë kur të filloni ta përdorni furçë për pastrimin e fytyrës. Sigurisht që në furçë mund të përdorni edhe tek pjesa e qafës, por mund të arrini edhe deri tek zona e Ai dekoltes. Do të bëj largimin, domethënë shplarjen e fytyrës me ujë të vakët dhe më pas do të bëj dhe do të vendos dhe kremin hidratues për fytyrë. Do doja që kamera të ishte më e mirë dhe të tregonte poret që janë shumë pak të dukshme. Pasi të keni bërë shplarjen e fytyrës, duhet siguroheni që të bëni edhe shplarjen mirë të furçës. Njëherë në javë furçën duhet ta dezinfektoni ose mund blini një produkt dezinfektues në farmaci ose mund të përdorni alkool, në një enë hidhni ujë, hidhni alkool. Siguroheni që ta bëni shumë, do me thënë, mos të hidhni shumë alkool sepse mund të dëmtohen qimet e furçës. Hidhni pak alkool dhe shumë ujë dhe bëni shplarjen e saj. Gjatë pastrimit të fytyrës duhet të evitoni pjesën rreth syve, sepse zona e syve është lëkura shumë delikate dhe nuk e duron dot gjithë këtë presion që ju shtrohet të kësaj zone të lëkurës. Përdorni furçën vetëm për pastrimin e fytyrës dhe jo për zonat e tjera të trupit. Mos e ndani me asnjë tjetër, furça është diçka personale dhe nuk mund ta përdorin qoftë edhe shoqja e ngushtë. Nuk mund ta përdorin asnjë, duhet ta përdorni vetëm ju. Të bëni pastrimin e saj njëherë në javë. Gjithashtu furçja nuk është për përdorim të përditshëm, do me thë mund të shikoni shpesh në internet që i përdorim për dit njerëzit, por unë nga eksperienca ime nuk doja sugjeroja që ta përdorni për dit, sepse arrin një moment që e irriton lëkurën dhe nxitet edhe më shumë prodhimi i yndyrës, si të mos tek ato që kanë lëkurat e yndyrshme. Duke qenë që bën dhe eliminimin e qelizave të dekura, le të themi që ka efektin dhe të një skrabi, por që vepron akoma dhe më mirë se skrabi. Atëherë nuk mendoj se është e këshillueshme ta bëjmë çdo ditë këtë, ta bëni çdo ditë këtë. Kështu që ju sugjeroj ta bëni për lëkurat e yndyrshme 2 herë në javë ose 3 herë në javë është mjaftueshme, lëkurat normale, sensitive ose të tjera 1 herë në javë. Dhe kaq, mendoj se si i kam thënë të gjitha, mos harroni ta pastroni shpeshherë sepse te kjo bëhet vatër bakteresh që mund të ndikojnë përkeq në lëkurën tuaj. Në qoftë se keni ndonjë pyetje tjetër, shpresoj të mos kem harruar ndonjë gjë pa thënë, por ju në qoftë se keni ndonjë pyetje, mund ta lini më poshtë në koment. Më shkruani edhe ju për furçën që ju përdorni ose si po ju shkon eksperjenca juaj me këtë produkt. Dhe bashkë do shihemi në një tjetër video. Mos harroni të bëni like dhe subscribe që të jeni gjithmonë një hap me postimet. Më ndiqni në faqen time në Instagram skin_therapy_vizposht ose në Facebook Skin Therapy Paviza. Dhe do shihemi në një tjetër video. Deri atëherë, mirupafshim.